Zoti Bravo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Ndërkohë që po i afrohemi afatit përfundimtar të dorëzimit të listave, janë shtuar dhe zërat për pastërtinë e figurave kandidatëve për deputet. Por a mund të jetë kjo thjesht dhe vetëm çështje vullneti politik? Absolutisht nuk është vetëm çështje vullneti politik, do kemi parasysh që pjesa e dekriminalizimit është një parashikim kushtetues që nga momenti që është propozuar, pra nuk kemi të bëjmë thjesht me vullnetin e një partie politike apo një subjekti qytetor, por është detyrim kushtetues për secilin subjekt që në listat që do të çojë për kandidat për deputet të ketë vetëm individ që nuk janë në kushtet e ligjit për dekriminalizimin. Pastaj çështja e DNA-s, në qoftë sekretarët e partive apo strukturat e partive kanë DNA në lidhje me këto element apo jo, kjo është një çështje tjetër. Por këtu duhet të theksoj faktin që ligji për dekriminalizimin jep mundësinë të gjitha partive politike që të bëjnë kërkesa në lidhje me kandidatë caktuar që mund të jenë nëpër lista, pra e kanë pasur deri tani e vazhdojnë ta kenë këtë mundësi edhe pa dërguar listat, që të bëjnë kërkimet e duhura kur institucionet e prokuroria përgjithshme të bëjnë kërkimet e duhura, verifikimet e duhura, nëse kandidat potencial që do të jenë lista e tyre janë subjekti i ligjit për dekriminalizimin apo jo. Që këtu duket të vullneti një partie politike të caktuar, momenti kur ka dyshime për një subjekt, për një kandidat mundshëm, që ai mund të jetë mund të shprehet në ligjin e dekriminalizimit, ka pasur gjithë mundësinë që këtë procedurë ta kryej paraprakisht dhe jo me afatin përfundimtar që është ai depozitimi të listave, që është detyrim më tej për çdo institucion, në këtë rast është për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, i cili bën publik të gjithë formularët e çdo kandidati, dhe për ata kandidatë që nuk depozitojnë formular nuk konsiderohen si tillë, dhe më tej kryen verifikimet në varësi dhe të pas çfarë ka të pasqyruar në çdo formular vetë deklarimi. Po, por verifikimi kërkon një kohë relativisht të gjatë. Të paktën çfarë kemi parë në të shkuarën e kanë ezauruar gjysmën e mandatit të deputetit disa prej kandidatëve dhe më pas është ka mbaruar procesi i verifikimit edhe i konfirmimit nëse ata që ata kanë pasur probleme me ligjin. Nuk ka mundësi apo mekanizma që mund të kryhet paraprakisht ky proces? Mekanizmat janë, por këtu është vullneti i partive politike. Unë e citova, çdo parti politike në bazë ligjit ka drejtë që gjatë gjithë kohës të kërkojë dhe në të kërkojë institucioneve që të vijë dielimi me faktin nëse persona të caktuar që mund të jenë kandidat në një moment të pra këtë pjesën e dekriminalizimit ta kalojnë pranësitë në dekriminalizimit ta kalojnë për para se sa ata të jenë kandidat zyrtar të një partie politike. Fakti që asnjë nga partitë politike nuk e përdor këtë, tregon që ose kanë garanci të plotë mbi individët që do të jenë pjesë e listave që ata nuk preken nga ligji për dekriminalizimin, ose më tepër për zgjedhjen që t'ia lënë rastësisë këtë pjesë dhe më tepër të ndërpriten mandatet në një kohë caktuar siç ka ndodhur me kandidatë të tjerë. Po, ka pasur shqetësim. Procesi zgjat patjetër që zgjat. Deri tani, përveç të thirrjeve të faktorit ndërkombëtar, nuk mundet të themi që jemi në kushtet e kandidatëve që do të jenë, pra që preken nga ligji i dekriminalizimit, nuk mund të paraqyjojmë procesin. Unë uroj që mos ketë kandidat të tillë, sepse edhe në këtë rast, nëse kemi parasysh që janë rreth 20 subjekte zgjedhore që do kandidojnë, me 140 kandidat të secilin e këto subjekte, keni parasysh se çfarë numri i konsiderueshëm janë pothuajse 3000 kandidat që duhet kalojnë në sitën e dekriminalizimit dhe patjetër që në këtë rast duhet patjetër që të ketë kërkesa nga subjektet që ligji i lejon, siç mund të jenë partitë politike, për kandidat caktuar se 3000 kandidat nuk mundet që të bëhen një kohë shpejt të bëhet procesi i dekriminalizimit, kur kemi parasysh që përfshihen dhe struktura të vendeve të huaja në këtë pjesë. Ka një shqetësim fakt nga organizatat jo qeveritare sa i përket ndryshimit të përfaqësimit në parlament. Tashmë nuk do jenë më direkt ndoshta për shkak të ligjit të dekriminalizimit ata që kanë probleme me ligjin, por mund të jenë familjarë të tyre. Ky është një problem, patjetër është problem, por pjesa ligjore
pra ligji për dekriminalizimin nuk i përfshin ta, kjo është çështje votuese. Duhet kemi parasysh do ta lidhim dhe me formulën e kësaj herë, që tash janë qytetarët që nëpërmjet votuesit, nëpërmjet votës përzgjedhëse e kanë mundësinë që diskualifikojnë pra me vot këta persona nëse ata renditen në pjesë favorizuese nga partitë politike. Po kjo është thuajse e pamundur në fakt. Po jo, nuk mund të themi është thuajse e pamundur, patjetër që përgjithësia e partive politike nëse do të përfshin një kandidat i tillë që vjen nga familje ku ka familjar që preken nga ligji i dekriminalizimit, por duhet të themi që përveç çështjes vullnetit partive politike është vullneti i votuesve. Votuesit shqiptar janë votues me kulturë, votues qytetar, që patjetër arrin ta bëjnë dallimin dhe kësaj herë nëpërmjet formulës me vot preferenciale, patjetër që është gjithë mundësia që votuesi shqiptar të tregojë partive politike që nuk bën pakt me krimin dhe nuk e jep votën kandidatëve të tillë që vijnë nga familje të kriminalizuara. Për këtë aspekt ligjor, për diellin tim është e pamundur që të diskualifikosh persona të tillë vetëm se vijnë nga familje të tillë. Pra vota është vetëm ajo që mund të diskualifikojë të paktën për zgjedhjet e prillit të 2021. Qoftë do ketë ndryshime ligjore në të ardhmen, kjo është çështje për të diskutuar. Faleminderit shumë zoti Bra. Faleminderit shumë.